Adana! Kuşo! Kiki! Bir de daha koy, ne oluyor oğlum? Gel ya, efendi. Şey ki bu. Sen niye efendim iniyorsun? Sen diye keş bu, yerde bir mal puar turluyum. Puar turluyum? Katı çınır adı benim diyelim. Bu mu ha? Bu yo bir ostiyo, ay diyor ya pakul. Prezi diyor ya şu peştim, kut vien o si kacayın en telefon. O, po si gini pakul rüymen. Ha? Se një vjetë se keni pagu djalit. Kush bëja? Se një vjetë se ka pagu vimin, 400 euro ki bëshke. Po, më i tëtë, unë e vetëm shpi, unë edhe mi pashtë nuk muj me shkua të me... Baram 200 euro, për vjetë kesh, po, baram 200 euro dush me gjithë gjithë sysh. Po, ku me gjithë, me tëtë, s'ka me gjithë thash, më shpe poqë kjo që tarë pavarësia për në falin kajta. Po, po, i të akpusin, në tre, se se pagu në dhe në tre ditë, se i të akpusin. Gjallë mi këputë, në vetëm në shpi? Për di me zoj, për vjetë kesh, po, urdhën e kam. Po, a? Po. Dhe në tre? Dhe në tre, se se pagu në dhe në të akpusin. Falë, ditër e mirë. Ditër e mirë, fakti. Gjumila! Hajde, hajde. Mi mirë si a flejta, po shumë, a shka i e qështia. Po mirë, shumë, mujtë ti, a. Hajde dhe. Që vëlla erda, zori mështini më ma botësarë, që di që të këmë këjshi, ja, sot jakur. Hajde, Heliko, shka u bomër këtu? Me mi gjetja 200 euro. Pashe zotën, një kom banku jem krejt. Bila, më se jam su i hujnë këtë kriz, këtë kja me më lu pare. Sko ka kërkund me... Uaj, a njëse të ati jo kom, jo s'ka ma prishtë atë zotit. Për shka ka njeri kësin, për që të punë, ma bo që janë prishtë atë zotit. Sërdër më ma këput rrymen, bilim tanë a fatëm dhanë dhejnë tresta hati. Ti e din që shmi gjanë. Rëjmë edhe mund kënë me më gjithë, po nuk kom pasha shpirtin ati babe, nuk kom la, se me pas më në ati japi. Po, s'kam la në për kësa bajt, unë e budal që qeli dire në saba, e të ki baba, të ki kur vjen saba, ku kur vjen më dhonë, vish, me t'lyp, am, am, ku me marrë la? Uuu, s'ki, hodja që s'ki e lidi t'ki shu para, s'ka për tu s'kom, në këtë ma la din që ki para, hajt për ma qarë që tërmo për t'luti. Po, po, po m'ka shu, po. A e të më përmvinë mu, nuk kam, që një ashtë në kam, lasë e s'kam, përmë dhe kjeqë. Ho dja gjomi, mo 200 euro me sëmë këte, hera parë që përvinë me t'lypë për ma qarën kushim ki, ti e dina që shemi në marrë veti. E shto, ma që, për shu e shëtu. Që? Shëtu, të mrama t'i kam, unë e për veti kush jo gjithë. Sa gjimin e ashtë shumë. Që? Dhe pashe, e, prej shka dorje. E, ti japa, po kur mund është me mi bo gati, me mi këthy? Uuu, borgjin a? Jo, borgjin këthehet gjësysh. Që mila, ti që shpeja bojmë? Ti ku ti është gati, mi s'ka zëmë, unë e harëzër jam. E, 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 e